Punonjësit policor të SPBT Tov djenë nga ora 10 dhe në ora 14 kanë kryer aksion kontroluas ndaj komësorëve dhe stilës e tyre në komunikacion. Gjatë kontrolit janë zbëluar dhe sankcionuar gjithsejsh të dëmëdhjet shkelje, numri më i madhe shkeljeve, kishtë të bëj me kalimin e rrugëve jashtë vend nga limit të shënuar për komësorët dhe 4 për mos respektimin e sinjalizimit vertikal pra semaforët për komësorë. Për të gjithë komësorët, shkeles janë përgaditur për ashtresa për kace me gjoba në të hola nga 35 dhe në 50 euro në kunder të denarit, si dhe ptesa për pjesë marja në ta ashtu qëvajturë mësim në komunikacion. Gjatë kontrolit janë sankcionuare dhe dylojët e tjera kunder në trafik, sektori për punë të brendshmet e të tovës, edhe njëherë apelon komësorët që të respektojnë plëtsi shenjat regulat dhe regulorët e komunikacionit dhe të moskallën rrugën kuarin, për vetëm në vendkalimet e shënuara për këtë qëlim, gjithashtu atë kë të respektojnë sinjalistikën ndryçuese të kryqëzimeve dhe të lëvizin me kujdes në rrugë që nuk kanë trotuare të formsuara. Nga ana tjetër drejtuesit e mjeteve këshillohen që të japin gjithmonë përparësi kalimit komsorëve, pra të lëshojnë që të kalojnë komsorët dhe të mos rrezikojnë sigurinë e tyre dhe të pjesëmarrësve në komunikacion.